Beniamin Shehu nga Prizreni. Beniamin Shehu nga Prizreni. Beniamin, qysh je Beniamin? Mir elhamdulillah. Qysh po kalon? Mir elhamdulillah. Sim Prizren. Sim Prizren, qysh thonjë turqisht ka ra bora deri te guni? Ja, valla nuk di shqiptar, kom lind, shqiptar kom urrit, shqiptar kom e vdek. Po, as të hecë din turqishta? Ja, nuk di turqisht. Ani, kena me zbulu në Prizren, qysh thonjë turqisht ka ra bora deri te guni? Kena më umunu, shoku jam, e ki mundësin me fitu në dhurat nëse e bën një loj bashkë me mu. Okej. Okay. Fillimisht po du me ta bo një pyetje, a po të pëlqen si ngjiri e miri? Po, fantastik. A e din qka është kjo logo këtu? Kjo logo është e këtina be. Smart. Qytetit të Prishtinës. Të Prishtinës. Hynesha në front. Po, në front, po. Është punim dore. Punim dore, po. Ekskluzivisht për mu 200 karat. Po të rinë, po të përshtatë. Po rinë, apo më përshtatë? Po të përshtatë. Frizura, apo të pëlqenë që e kumë bokso me në gjithë? Po Instagram, fotën e pare. A ma ke po like? Ta kumë bull like, follow. Qysh e kom Instagramin? Gjurim Dema. Hajde këtu, e lujna një loj. Kena me luj një loj bashkë me ty që e kua emrin Qarapa. Qarapa, po? Po, qka kena me boshak? Po. I ki 60 sekunda ku. Graca të lutim, ma jep çakmakun. Dere sa graca ma jep çakmakun. Edhe kemi mej ndez qirinjat. Njo këto. Njo këto. Njo këto. I ke tre qirin të cilë dosh me i nalë me frym. Mirë po, loja e ka emrin Qarapa. Qka kena me bu? Po isha Qarapat jon këto të lidhura. Qka kime bu? Kime marrë këtë pjesën kështo me vendosë në kry deri këto. Po vendose njere. Vendose. Ta më në qete paraftirës mirës, qashto, qishto. Ta shok, qka kime bo? Kime us gjatë, prej kësaj pozitës, kime us gjatë me u afru deri te qirind, deri sot munësh edhe me i fry qirind, për me mujt me i naj. Qka fitoj? Fiton, për ty kësë, një këmish, super të mirë prej Lucianos. Okej, tjetër s'ka? Tjetër ka, nëse dënë më nëshme i fitu 50 euro vitamina të lojeve të ndryshme. Do me thonë një kuti që kushton 50 euro. Po. Cilën do prej shtyne, cilën do prej shtyne dhuratave më nëshme marë. Ta këshyrim. Shok, ta shka kena me bo? Të lutem, kamerman, grata, shumë i bukuri. Gratë, koncentrau, Ma merë pozitën e ftyrës për me fillu lojën. Loja fillam për 3, 2, 1, shkoj. Jo, qaq aty. E përfundova. Për 10 sekunda. Dijet ve, o për cjalli. Gjdo dit për cjalli i di lojat. Po kjo ko ka loja re. Jo ko ka loja re. Loja re. Ka po qy loja. Po që shjome. Për 10 sekunda veç e ke kry. E kom kry. He këta shërobën në stanin. Ajde shok. Tregom cilën prej dhuratave peton. Cilën petoha? A peton këmishën, a peton vitaminat, a peton që të kamerën që është për vetur, me pa për para për mas, me gjiru. Cilën do? A peton qita? Kjo varë së për roba. Kjo varë së për roba. Cilën po ki qef? Ose a peton këtë maqinën që është për me... Për me... Me qep. Me qep. Cilën prej qëty në dhuratave peton? Së dy, ve. Ma mirë për mori... Këmishën. Fe marish, këmishën, fe marish. Qërë këtë këmishën shok? Ma mërë menja që kome të ratë aman, edhe kome të pëlqy, nëse nuk bjën të aman, shkon të Luciano për me ndru. Shoku jam, faleminderit shumë, kalja mirë, kënaqësi me po, që fitojnë për 10 sekunda, që për 10 sekunda e përfundojnë lojën.